Me vlani I merhak Arjan Konomit, teksa Arjan Konomi ishtë duke pyrë ujë më pas do gjiron të një video, aty vjen një shaka e hidhur nga Mevlani, I cili I bje borisë makinës kastile për t'ja prishur videon. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërsa Arjanin e lën nervat dhe si që duket, tashmë është shumë I acaruar me këtë fakt, duke bërtitur me Mevlanit në sy të gjithë personave që ishin të pranishëm në ato momente.